Banorët e fshatit Fullqet në bashkinë e Klosit ankohen për mungesën e ujit të pishëm, pasi sipas tyre është ndër të paktët fshatra në njësinë administrative Klos që nuk arrijnë të furnizimit me ujë. Banorët shprehen se janë të detyruar që ujin e pishëm ta marrin nga burime natyrale që ndodhen në zonë ose të përdorin ujin e puseve për konsum, pa shkase ai është i pakontrolluar. Një tjetër shqetësim që ngrejnë banorët e Fullqetit është edhe vonesa e ardhjes së ujit vaditës. Megjithëse ditët e fundit ka patur rreshe shirash, ata shprehen se kanali vaditës ende nuk është gati për të sjellë ujin në të mbjellat e tyre. Ko, shumë vite ka që s'vjen kohën e duhur. Min fjalë, 4-5 vjet po një. Një. Më thënë i katoni jo në ujtë pishëm s'ka e. Gjithë që ki katoni, nësë kemi pi kujti me pi, jeme... Së është bo asë njën katoni në Fullqetit, tje bo një tje majtë këdës atje, tje serdi. Dhe që s'ka asë një gjonë këtu këna. Ku më shumë uja, që jemi në qesë me që sipër. Që ohë në orën 3 natës, në grehë në e shkëjmë për Zotin. Shumë shpi, atje shkëjmë. Zotë, Fullqeti, është më i dëptin gjithë rajonin tonë. Plesha ka ujtishëm, patini ka, cëruja ka, në skimi. Në ropshin krahë që kemi hapa të puse, në ajse ka pikë në ujtit. Asë ujtë në pijë s'ka, asë me vadit s'ka, ka të një uhën, ka morë fund. Fullqeti që ka pas majtë këtë rajtë me bukë. Asë shruës nuk merë mosë, që herë e bëdë një hem shpi. E kupto, në ujtë e zezë, që ta bëshë alarë ma tjetë në përë. Fshati Fullqet në bashkinë Klos se dikur një e si hambari matit për shkak të prodhimeve të mëdha që bëheshin aty.